Këtu se tu kë pa thonë 2 herë. Në në kriju program. Pa kim do rishim e kusa. Përshëndetje, mirëmëngjesi për gjithë, të nderuar asamblesë, drejtor, të nderuar media, faleminderit që sot jeni prezent në mbledhjen e radhës që është mbledhja e tretë. Me lejoni që në emrin tim edhe në emrin tuaj të ju uroj gjithë qytetarëve të komunës së Shtimës muajin e shenjtë të Ramazanit. Ashtu siç korumin do thotë e kem, gjithsej në sallë janë 20 asamblesë. Ashtu siç e keni marrë rendin e ditës përmes emailit, do thotë janë gjithsej 4 pikat rendi ditës. Unë edhe njëherë proj lexoj shqyrtimi ekstrakt proces verbalit nga mbledhja me datë 28/2/2022, pyetje përgjigje, shqyrtimi i draft rregullores për taksat, ngarkesa dhe gjoba për vitin 2022 pas diskutimit publik, propozim vendim për shfuqizimin e vendimit të Kuvendit në PI 0V0 në fraksion Maute 3 të datës 30/4/2018 për themelimin e Komisionit Komunal të Aksionarëve në ndërmarrjen publike pastërtia SHA njësia në shtime. E hapë diskutimin për rendin e ditës. Po, zotëri Gashi. Faleminderit kryesues, përshëndetje për gjithë praneshmet. Fillimisht unë me pikat e rendit të ditës nuk pajtohna. Arsyeja pse nuk pajtohna, kum kërkuar qysh në mbledhjen e 2 të futet pika e rendit ditës rishqyrtimi i drejtorëve dhe pikërisht për këtë propozim timin mund të themi se jemi tërhekur nga mbledhja e dytë dhe e zotuar se ti në mbledhjen e radhës, mbledhjen e tretë do të futet pika e rendit të ditës. Unë nuk përshoh këtu si pika e rendit të ditës aja dhe kërkoj që kjo pika e rendit të ditës, ky propozim i imi për këtë pikë të rendit të ditës të futet në propozim dhe të qitet në votim. Ndërsa sa i përket pikat të rendit të ditës, na e kemi një plan, nuk përshoh unë se ashtë në përputhje me asë një pikë e vetme me planin e punës. Qa ka ndodhur me këto? Derisa në planin e punës kanë punu një komision, ndërsa nuk përshoh unë. Faleminderit. Faleminderit zotëri Gashi, dikush tjetër? Po, zonja Beqa. Përshëndetje kryesues, të nderuar drejtor, kolegë shqiptar, të nderuar ju të praneshëm, të dashur qytetar. Edhe unë dua ta ngres çështjen që në mbledhjen e kaluar e keni votuar në fakt një plan të punës të Kuvendit Komunal dhe nuk jam kundër këtyre pikave të cilat sot na kanë ardhur, mirë po mungojnë ato pikat të cilat janë me të rëndësisë, janë me interes edhe
nuk po më duket e arsyeshme për mos më qenë ato sot këto prezente ato pika. Faleminderit. Faleminderit shumë, zonja Beqa, dikush tjetër? Atëherë s'ka të paraqitur. Atëherë po hedhim votim randin e ditës, ashtu siç është ardhur nga kryesuesi dhe koordinim me kryetarin e komunës. Kush është për? Dhjetë. Kundër? Abstenim. Ne. Faleminderit shumë, atëherë randi ditës aprovohet ashtu siç është ardhur. Siç e ceka merret nga kryesuesi dhe kryetari i komunës. Vazhdoj me Po, kemi 10 vota për, 9 vota kundër dhe 1 abstenim. Gjithsej janë 20 asamblestë. Vazhdoj me pikën e parë të rendit e ditës, shqyrtimi ekstrakt proces verbalit nga mbledhja me datë 28/2/2022. Hap diskutimin nëse dikush. Po, zonja Beqa. Faleminderit kryesues, edhe te proces verbali e ngres shqetësimet e mia, ku nuk e kuptoj volumin e punës së Hidajetit. Mirë po, këto fjalë që ne po I theme nuk po përshkruhen në tërësi. Me sa komponën e proces verbal gjatë fjalimeve të mia, është shkurtu shumë fjalimi im edhe ka njëherë ndoshta as vetë nuk e kom kuptu se çka ka shkruar Hidajeti, le më të kuptoj dikush tjetër, kështu që kisha kërku nga sekretaria që të përfshihet I gjithë diskutimin në proces verbal. Faleminderit. Faleminderit zonja Beqa. Kush tjetër? Po, zotëri Mujota. Faleminderit kryesues, përshëndetje për ju, drejtarët e asamblesë, përshëndetje edhe për qytetarët e komunës sonë. Shfrytëzoj rastin që uroj muajin e shenjtë Ramazanit, agjerim të lehtë. Edhe unë kam shqetësime rreth proces verbalit që nga mbledhjet e vazhdume, sidomos më ka humbur dyshime që tash në proces verbal më shumë proces mbajtësi ka shkruan që ka marrë mendja vetë. Kjo ma vërteton edhe te replikat, te pika 5 ku kryetari Qemal Laliu ka repliku me përparim Ramusën, ju me mua I nderuam, edhe po mi vërteton senet që ka ndryshime në këtë proces verbal dhe jam kundër këtij proces verbali. Kërkoj që të përmirësohen edhe te replikat, kur nuk e ka pas replikën me mua, mos shënohet emri im ato, po të shënohet emri atij ku ka repliku. Ka tmeta shumë, edhe tmeta teknike, edhe drejt shkrimur, edhe ka ndryshim shumë të madh. Jam kundër këtij proces verbali. Faleminderit. Zotëri Mojota, zotëri Seferi. Faleminderit, përshëndetje për juve, për drejtarët, për kolegët e në veçanti për gjithë qytetarët e komunës së Shtimës. Paraprakisht ne me seanca të tëra po I bëjmë një mandati I dytë që jemi të diskutuar çështjen e proces verbaleve që nuk vinë në kohë, ndoshta edhe jo në rregull.
nuk mendoj që duhet më ju shtu bora komplet përgjegjësia Hidajetit në këtë aspekt, po duhet ju shtohet bora dhe përgjegjësia ty si kryesues, pasi që duhet të bani përpjekje maksimale që t'ju shtohet një ndihmës, gjë që ne kemi kërkuar me seanca të tëra, do të thotë në vazhdimsi, por që nuk ka ndodhur asesi asnjëherë. Nuk e di çka është ka ndodhur kështu. Është e mirë që ky hap të bëhet, mandej atëherë kemi mundësi për ta kritikuar procesmbajtjen. Faleminderit. Faleminderit zotëri Seferi. Po, zonja Beqa. Po du me repliku pak zotri Besnik Seferin. Me të vërtet kemi mendu që Hidajeti ka nevojë për një ndihmë për shkak të volumit madh të kuvendit. Mirë po, tash kom tërheket me ndihmë. Përderisa e shoh që Hidajeti po përfshihet në punët e tua kryesues, po mendoj që e ka dhe kapacitetin për me mbajtur një proces verbal siç i dohet. Kështu që jam kundër kësaj, Besnik. Faleminderit zonja Beqa. Do replik zotëri Seferi? Jo. Rregull. Unë pajtona plotësisht me zotëri Seferin që është e pamundur një person ta përmbledh gjithë këtë punë që ka kuvendi. Ne kemi diskutuar veçanërisht me zotëri Hidajet Rexhepin dhe do të mundohemi që ta bëjmë një zgjidhje që ta ketë paktën një asistent që ta ndihmojë rreth proces verbalit. Sepse zotëri Hidajeti nuk merret vetëm me proces verbalin, po ka dhe punë të sekretariatit që duhet t'i udhëheq. Me të vërtetë është një punë bajagi e madhe që e bën edhe mund me pas ndonjëherë gjatë seanca kur merr shënime mund me pas ndonjë shkputje të fjalimit, nuk mundet me shënu të gjitha. Faleminderit shumë, atëherë pasi që nuk ka të paraqitur po e hedh në votim. Kush është për? Nimëdhjetë. Kondër? Non. Abstenim nuk ka. Do të thot me 11 vota për dhe 9 kondër ka lanë si pikë e randit të ditës shqyrtimi ekstrakt proces verbalit nga mbledhja me datën 28/2/2022. Vazhdoj me pikën e dytë me radhë që është pyetje dhe përgjigje. E hap diskutimin nëse dikush ka ndonjë pyetje apo do shta preferoni pasi që po i merrni përgjigjet me email, me i bë dhe pyetjet me email. Zotëria Dema ka kërku fjalën. Faleminderit zoti kryesues për fjalën, të nderuar anëtar të kuvendit, të nderuar të pranishëm në seancën e kuvendit. Pyetje për ekzekutivin. Pyetja ime e parë është për drejtorin e drejtorisë së arsimit. Sa është numri punëtorëve që punojnë në shkollën e mesme të lartë me fakultet të edukimit, studime themelore, pse nuk shpallet konkurs për të zaventsuar këta punëtorë me master të fakultetit të shkencave të natyrës? Pyetja e dytë është për drejtorin e drejtorisë së zhvillimit ekonomik. Sa është numri bizniseve aktive në komunën e Shtimës? Faleminderit. Faleminderit zotëria Demaj. Drejtari, keni marrë pyetjet? Apo ka dikush tjetër? Zotëria Ramadani. Faleminderit kryesues, përshëndetje për të pranishmit. Një pyetje dhe ishta për ty kryesues.
Kanë kaluar 7 vite prej se në bazë zgjedhjet e kryesive të fshatra. Në përgjithësi edhe të komunës Shtimës, domethënë të lagjës të Shtimës. Desha ta di se a keni bën plan të bani zgjedhjet e reja për kryesi të fshatra dhe kur është bërë ky plan. Faleminderit. Zonja Muslio. Faleminderit të nderuar kryesues, të nderuar drejtor dhe gjithë ju kolegë asamblesë. Do ta parashtroj një pyetje të dërguar në adresë të Partisë Demokratike nga një qytetar me emrin Hysni Shabani, lidhur me shpronësimin dhe asfaltimin e rrugëve afër pishave, përkatësisht në zonën kadastrale Petroveç apo lagjen e pajtimit. Kur do të ndodhë kjo? Ne do ta udhëzojmë që ai të paraqet edhe kërkesën zyrtare në sportelin për kërkesa, sidoqoftë është pyetje të cilën po adresojmë para jush. Faleminderit. Për pyetja. Drejtore, kitë qartë pyetjen. Sonja Beqa, patën një pyetje. Një, dyja. Faleminderit kryesues. Pyetja e parë shkon për ty edhe për sekretarinë e kuvendit. Pse mungojnë listat e kërkesave të qytetarëve, ku dihet që sot është mbledhja e tretë e kuvendit komunal për këtë mandat dhe nuk e kemi marrë asnjë kërkesë qytetarëve në këtë kuvend. Po më intereson me ditë a ka kërkesa të qytetarëve në sekretarinë e kuvendit. Pyetja e dytë është për drejtorinë e zhvillimit ekonomik. Pse nuk është bërë kompensimi i dëmeve të pronave në fshatin Belenc, ku është bërë dëmtimi gjatë kolektorit të ujrave të zeza dhe është bërë verifikimi nga ana e komisionit, mirë po kompenzimit e këta qytetarë nuk ka ndodhur. Pyetja tjetër është për drejtorinë e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale. Pse nuk e keni ndërmarrë asnjë hap për të ndihmuar familjet me nevojë, pra familjeve me asistencë sociale, ku dihet që gjithë qytetarët janë duke u ballafaquar me ngritje të çmimeve të produkteve bazike dhe këto familje ka nevojë më së shumti për ndihmën e komunës. Dhe një pyetje ndoshta i adresohet kryetarit, pse mungon përfaqësimi i grave në drejtori, ku dihet që gratë vendimarrëse në ekzekutiv janë vetëm 2, edhe ato janë të koalicionit, pra LDK-AKR, pse nuk ka vetëvendosja, s'ka kuadra, për ku qëndron problemi që s'ka gra në pozita vendimarrëse. Faleminderit. Faleminderit shumë, dikush tjetër. Zotri Gashi. Faleminderit kryesues. Unë pyetje kemi nga qytetarët të cilët i kanë adresuar mes neve, por mbi të gjitha edhe pyetjet të cilat i kemi bërë në mbledhjen e kaluar, në përgjigjet nga drejtorët aktual i kemi marrë, mund të themi se shumë të mangësuara. Kur të drejtoria e inovacionit unë këmë kërkua çka keni ndërmend të bëni ta lironi atë shkollë. Këtu përgjigja më jepet si lokacionin e ka caktuar dikush tjetër. Unë dikush e ka caktuar lokacionit, po ju si drejtoresh çka keni ndërmend të bëni për ta liruar shkollën profesionale dhe kostot për të liruar prej kostot të cilat ne kostot bajagemove ashtu ato. Ndërsa te drejtoria nuk më ka dhënë përgjigja e duhur. Dësa pyetjen e kam të adresuar shumë mirë, edhe të drejtoria administratës, unë e kam pyetur shumë mirë se çka ka ndodhur edhe sa shofera i ka aktivizuar dreta dhe sa kere i ke posë në parking. Nuk kam këtu përgjigjen. Te drejtoria e arsimit e kam bërë një pyetje sa sa praktikanta i ki. Numër nuk më ka cek këtu, por mbi të gjitha ne sigurisht mbese
me shpresë se këta të mi kompletojnë pyetjet e mia dhe të mi japin, ndërsa sot kam pyetje nga drejtori për drejtorinë me shëndetësisë dhe mirëqenie sociale. Drejtor, te parkingu që kemë fës, po shifet se ato përshfrytëzojnë disa operator për mball atij parkingut, të cilët operojnë ato qoftë me banatore, qoftë me ordinanca private, qoftë me biznise tjera të ndryshme, ndërsa për çast e pacienta po obligohen si pacienti të zbret në rrugë, ndërsa automjetin të parkohet në parkingun e stacionit policor. Çka keni ndërmend të bëni? Ata angazhoni ndonjë staf teknik apo ndonjë zgjidhje tjetër të bëni se është me të vërtetë një çështje shumë e pasgjedhur atë. Drejtorisë të arsimit, drejtor, shkollën Lazgush Paradeci në Gjurkovës është pranuar teknikisht, dhe në qoftë se është pranuar, unë e di se 10% aty në mjetër të cilët i kemi alokuar në shkollën e muzicinas, ndërsa shkolla nuk është funksionale. Unë kom dëgjuar dhe përgjigjen nga drejtoria ish drejtoria, më kanë thënë se është pranuar teknikisht. Derisa është pranuar teknikisht, pse nuk është funksionale ajo në këtë kohë? Faleminderit. Faleminderit zotëri Gashi. Ka dikush tjetër ndonjë pyetje? Po zotëri Seferi. Faleminderit kryesues. Unë kam disa pyetje, po pyetja po shkon për drejtorinë e inovacionit e cila nuk është këtu. Po du ta di se cilat janë hapat konkret që kjo drejtori së fundmi ka marrë që 5 vite, që 5 muaj që është në këtë drejtori, që po du me di cilat kanë qenë hapat konkret që kjo drejtori ka marrë në lidhje me këtë drejtori. Pyetja dytë është se sa është numri i punësuarve me kontratë mbi vepër si shërbime kontraktuale për secilën drejtori. Do thotë po e du me ditën se sa është numri i punëtorëve të cilët punojnë apo do thotë si shërbim kontraktual për secilën drejtori veç e veç. Deponia e mbeturinave, nuk e di a është duke inspektuar gjendja në teren, sidomos në fshatrat Caralev dhe në fshatrën në Pjetërshtic, ku ka filluar prapë të bëhet si lloj deponie aty. Nuk e di sa është inspektuar nga drejtoria përkatëse në këtë drejtim, gjë cilën po sugjeroj drejtorisë që të dalë në teren dhe të shikoj paksa dhe sigurisht që të merren masa konkrete rreth atyre personave të cilët janë duke i bërë ato mbeturina, e që këto sigurisht që sipas inspektimeve që bëhen, ato realisht edhe duhet me vepru për me u pa se kush është duke i bërë. Tek parku i qytetit, po them që është kthyer në një park i parkingut, po jo një park qyteti. Prandaj cilat janë hapat konkret që drejtoria duhet i marrë në këtë drejtim, pasi që aty sinqerisht po them që është park që duhet me u frekuentu për njerëzve, po jo për automjeteve. Çfarë do të ndërmarr ekzekutivi? Do thotë e kam fjalën për lumin Shtimjania, ku së fundmi tash kur kemi rreshtet të shiut realisht nuk ka kundërmim të ernave, po kur ka mot me diell është jashtëzakonisht tmerruese gjendja e lumit Shtimjania. Prandaj cilat janë hapat konkret që drejtoria duhet i marrë për sa i përket pastrimit të këtij lumi Shtimian. Faleminderit. Faleminderit zotëri Seferi. Po zotëri Ramadani. Faleminderit kryesues. Një pyetje dhe ishte drejtorit të urbanizmit. Rruga 15 janari është ka disa muaj që është dëmtuar për gjatë futjes së një gypi të kanalizimit. Edhe më nuk ka ndërmarrë kërkush kërgja, kanë një plan të rregullohet kjo rruga, po kur është planifikuar të rregullohet. Faleminderit. Faleminderit zotëri Ramadani. Të paraqitur tjerë nuk kemi. Po vazhdojmë cili nga drejtorët vazhdojmë. Zotëri Shabani, nga zhvillimi ekonomik. Faleminderit. Biznesi aktive në komunën e Shtimës janë 2030, prej numri punëtorëve 3937, sa i përket komisionit Zonja Beqa që më bëni pyetjen, është bëni komision i ri, ata kanë fillu tash një revlerësim 3 me bota së gjendjes shësht, sa i përket
pyetjes së zotrit Seferi, nuk kemi asnjë punëtor në kontratën vepër. Faleminderit. Faleminderit zotri Shabani. Vazhdoj me përgjigjet, pastaj më i shënim në shtatë. Po, zotri Haxhiu. Lutem mikrofonin. Sa i përket pyetjes së zonjës Beqa, lidhur me atë se çka ka ndërmarrë Drejtoria e Shëndetësisë për ndihmë personave cilët natyrisht ata që kërkojnë ndihmë, kërkojnë qendrën për punë sociale dhe mirëqenie sociale dhe sipas të dhënave kanë kërkuar ndihmë 12 familje dhe ato të 12-at janë mbështet me pak ushqimore prej 50 eurosh. Ndërsa pyetja e dytë ishte për parkingun e QKMF-s që shfrytëzohet nga bizneset. Ju e dini se në parkingun e QKMF-s, nëse mund të quhet i tillë, ai nuk është vetëm i QKMF-s, në të është edhe qendra për punë dhe mirëqenie sociale dhe nuk ka një ndarje fizike mes këtyre dyave, kështu që derisa nuk ka një ndarje fizike mes këtyre dyave, është e vështirë edhe të kemi një, si të themi, klientel posaçme për QKMF-n edhe një të posaçme për qendrën për punë sociale. Dhe nuk ka mundësi derisa s'ka një ndarje fizike. Prandaj në të ardhmen ndoshta duhet menduar në këtë drejtim dhe për mendimin tim qendra për punë sociale hiç nuk ka vendin aty, ndoshta duhet menduar për një lokacion tjetër dhe të shpërngulet fare prej aty dhe kjo pjesë i takoj QKMF-s, e pastaj duhet vendoset një port elektronike dhe vetëm ata që janë pacientat futen brenda. Kjo është mendimi. Faleminderit zotri Haxhiu. Nga drejtoria për arsim thanë që do i merrni me përmes emailit me shkrim. Drejtoria Urbanizmit ke përgjigje? Ja kalojmë fjalën zotri Eminit. Përshëndetje për gjithë. Faleminderit shumë për pyetjet. Pyetja porke për asfaltimin e rrugëve mbi parkun e Pisha. Ju njoftoj që Komuna Shtimës ka ndarë me 55.000 euro për rregullimin e rrugëve brenda qytetit Shtimës, mirë po janë të paspecifikume, edhe kanë dalë në fond rezervë, kështu që i mbetet kuvendit në ditët vazhdim i specifiku rrugët, edhe çdo kërkesë shtetore sa i përket rrugëve në Komunën e Shtimës brenda qytetit, na do ta realizojmë. Sa i përket lumit Shtimjania, Komuna Shtimës ka të ndarë me 95.000 euro, është një projekt 2 vjeçar për pastrimin e lumit Shtimjania, po ashtu jemi në diskutim me KFOR-in turk për ndihmë për pastrimin e lumit, duke pas parasysh që pastrimi i lumit nuk mund të bëhet këtë kohë, si proces duhet me kalu në verë, kryesisht korrekt edhe gosht për shkak të nivelit të të ujit. Pyetja ke edhe për rrugën 15 janari. Rruga 15 janari do të asfaltohet në këtë vit. Në procedurë të prokurimit është e parapar me 20 të këtij muaji që të fillojë procedura, kështu që si procedura rregullt, një muaj e gjys 2 do të fillojë dhe do të kryhet ajo pjesë. Faleminderit. Faleminderit zotri Emini. Pyetje tjera, drejtoria për inovacion nuk gjendet këtu. Po besoj që pyetje tjera do t'i merrni me shkrim. Po zonja Beqa tani keni fjalën. Po kryesues, faleminderit. Drejtor, nuk kesh e kënaqsh me përgjigjen, ndoshta më mirë kish më qenë më ja përgjigjen me shkrim, po më qenë pak më elaborune. Ndoshta mbas kësaj përgjigje po lindin edhe pyetje tjera. Si ju keni besu komisionit më hershëm apo ku qëndron problemi? Edhe nëse kishe pas mundësi, pasi që keni bën një komision tjetër, me ditë deri ku ka vlerësime edhe në cilën fazë jeni. Ndërsa të drejtori i shëndetësisë dhe mirëqenies sociale nuk e di, ndoshta nuk e dëgjova mirë, po tha që vetëm 12 familje janë ndihmu.
vetëm 12 familje. Pra, në qendrën për punë sociale janë gjithsej 380 familje me asistencë sociale. Edhe kjo është për mendimin tem shumë banale, me u ndihmu vetëm 12 familje. Unë po kërkoj hapa konkret me u ndihmu gjitha familjet në skemë sociale. Po edhe ato familjet cilat nuk janë skemë sociale, po cilat ka nevojë për pak ushqimore. Jo vetëm 12 familje, kjo nuk po më duket shumë e arsyeshme, drejtar. A ka mundësi përgjigje? Po, zotëria Gjiu. Ato që në skemën sociale, ato ndihmojnë vazhdimisht, sipas skemës sociale. Por këto janë kërkesa, 12 familje kanë kërkuar kërkesa shtesë, domethënë që të ndihmojnë dhe janë ndihmuar. Unë s'di në mënyrë tjetër si mund ndihmojnë. Nëse keni ju ndonjë zgjidhje na sugjeroni dhe Faleminderit zotëria Gjiu. Komisionin paraprak e ka bo me vendim me kont kryetarit paraprak. Me ordin e kryetarit të ri e ka shfuqizu vendimin paraprak, e ka marrë një vendim tjetër për një komision tjetër vlerësues. Ata tash kanë fillu punën, kanë fillu me dalë në teren, momentin që e kina gjendjen edhe mjetët do t'ju dalin, pa tjetër. Faleminderit. Zotëri Shabani. Zotëri Januzi, patë një pyetje? Do më përgjigj apo... Përshëndetje për të gjithë, i nderuar kryetar, kryesues asamblesë, qytetarë të shtimës. Na paraprakisht kemi diskutuar në lidhje me çështjen e logjistikës me zotin Gashi. Megjithatë, unë do ta marr prej transkriptit kaluar çështjet që i ka ngritë dhe do t'ja dërgoj email komplet, siç e ka kërkuar. Faleminderit. Faleminderit zotëri Januzi. Edhe një herë, pyetjet të cilat nuk janë përgjigj drejtorat, cilët nuk janë këtu, do t'i merrni me shkrim. Vazhdoj me pikën e 3 të rendit e ditës, shqyrtimi i draft rregullores për taksa, ngarkesa dhe gjoba për vitin 2022 pas diskutimit publik. Këtu kemi zotëri Feratin, i cili mund të na flasë pak rreth kësaj pike. Përshëndetje për kryesuesin e kuvendit, përshëndetje për ju deputet pranishëm, mysafir, drejtorive. Fillimisht për njoftoj që rregulloria ka kalu procesin e dëgjimit publik. Dëgjimi publik u mbajt me 15/3, pjesëmarrja nuk ka qenë e kënaqshme, apo fare nuk ka pas pjesëmarrës. Rregulloria e vitit për taksa, tarifa dhe gjoba për vitin 2022 është e njëjta rregullore e cila ka qenë për vitin 2021. Në harmoni dhe në takime që kemi bërë me drejtorive të cilët janë përfshirë në lartësinë e këtyre taksave dhe tarifave, kemi marrë vendim që këtë vit të procedojmë kuvend njëjtën dhe për vitin e ardhshëm të punojmë, të angazhohemi, gjejmë ato vërtetjet, modelet e reja dhe mënyrat për rregullimin apo harmonizimin e kësaj rregullore. E njëjta rregullore nënkupton që është në harmoni me APL-n, domethënë është në harmoni me ligjet në fuqi të Republikës Kosovës. Fillimisht ka pas kohë që është në proces apo në materiali është në duart e juaja, unë mund të elaborojmë pika shkurta për secilën drejtori për lartësinë e taksave dhe ngarkesat cilat i kanë. Fillimisht për njoftoj që me këtë rregullore caktohet lartësia e taksave, tarifave dhe gjobave, që do të paguhen personat fizik dhe ose juridik në emër shërbimeve të kryera. Fillimisht për njoftoj që lartësia e taksave, mas që thash që është në harmoni me Ministrinë e Administrimit për Shtetit Lokal dhe është e njëjta e vitit 2021, e për cilën kërkohet aprovim edhe për vitin 2022, është me çmimet dhe ato rregullat që janë në harmoni. Drejtoria e Administratës përgjithshme, domethënë, është e nënkuptueshme duke u nisur prej lëshimit certifikatat zyrtare, certifikatat lindjes, mos të numëroj të gjitha certifikatat martesës, vdekjes dhe gjitha certifikatat tjera. Mi po
sipas nenit vlen të potencohet që është e njëjta edhe neni 3.4 sipas nenit 3.1 nga gjitha pagesat liruan këta persona në asistencë sociale, invalid luftës, familje dëshmore, veteran të luftës, familje angusht, ishte burgosi politik vetëm individ, invalidët civil të luftës, vetëm individ, persona me aftësi të kufizuara me anëtar të ngushtë të familjes. Nuk po kalojnë pjesën tjetër, domethënë drejtorisë për planifikim urban, e cila i ka prej 4.1, 4.2, nuk po i elaboroj nëse keni diçka pyetje për këto dhe karakteristikat e tyre apo veçoritë e tyre, sektori mjedisit, më pastaj janë shërbime publike që e ka një prej 7.1 deri në 7.2.13, deri domethënë te gurthys betonierkat, eksplorues të zhavurit e tjera. Toksat për pronësit automjeteve, e njëta, domethënë, është 10-20 dhe të lirohen për pagesë gjitha të llojet e rimorkios traktore dhe mjetet tjera bujqësore. Drejtoria për bujqësi ka kategoritë dhe klasë prej 1 deri në 4, 5 deri në 6, 7 deri në 8 dhe e ka vlerën e kompenzimit 1 euro, 0,75 dhe 0,50. Zhvillimi ekonomik ka certifikat që ka të bëjë me vlerësimin e prurës e kapitalit. Drejtoria Shëndetësisë dhe Mjeqenjes Sociale ka tarifat komunale për dokumente që lëshohen nga Drejtoria Shërbime Mjekësisë Sociale dhe QPS-s, vërtetim për dëshmorët, formular për të jashtë vendit, cilat lirohen e kam fjalën, vërtetim për skemë invalidore dhe plagues të luftës, vërtetim nga participimi, vërtetimi gjendjes sociale, vërtetime të tjera, kështu që prej pikës 10.1 deri në 10.1.17 është një pjesë, një gjënësi shumë e madhe elaborimit tyre. Drejtoria për arsimi ka specifikat e veta, njëkohësisht dhe drejtoria për kulturë, rinjtë dhe sport, i ka lartësinë e tarifa nga ngarkesave, kështu që nuk kam diçka tjetër të elaboroj, nëse vetëm se keni pyetje diçka rreth kësaj, unë jam këtu për t'ju përgjigjur. Faleminderit. Faleminderit zotri Ferati, zotri Ramon sa ka kërku fjalën, pastaj zotri Emini. Faleminderit kryesues, përshëndetje për ju, kolegët e kuvendit, drejtorët dhe gjithë qytetarët e komunës. Zyrtarit kryesor financor, faleminderit për elaborimin. Të rregulloria për toksa dhe gjoba për vitin 2022, besoj që ekzekutivi është vonu me propozimin e kësaj rregullore. Është rregullore pothuajse e njëjtë sikur se ka qenë vitin 2021. Nuk kem arsye mendoj që mos me votu, prandaj ju kisha sugjeru kolegëve që ta votojmë këtë rregullore. Faleminderit. Faleminderit zotri Amunsa, zotri Emini. Faleminderit kryesues. Se përket pikës 3 draft rregullore për taksa dhe gjoba, normalisht që duhet me kalu, po shqetësuese është mos pjesëmarrja e qytetarëve në debat publik, jo vetëm të çështjet e rregullore, po është shqetësuese edhe të prek buxheti. Po mendoj që ju si kryesues edhe ekzekutivi, po dhe na si kuvend duhet me bë përpjekje maksimale që qytetarët me i nxit në pjesëmarrjen në debate publike. E sidomos të projekt buxheti, se unë di pejt kalunës që edhe të projekt buxheti pjesëmarrja e qytetarëve në debate publike ka qenë e mangët, ose onor 2-3 vetë që i ka thirrë dikush për ekzekutivit, për ndryshe s'ka marrë pjesë asnjë. Po mendoj që duhet me gjetë një modalitet që pjesëmarrja me qenë e kënaqshme, për shkak se pjesëmarrja atyne i kontribon edhe punës të mirë të ekzekutivit. Kjo është lidhet edhe me pyetjen e Ademit që tha me i funksionalizu kryetarët e fshatrave, të paktën jo si kryesues sër kemi të bëj me debate publike me njoftu edhe kryetarët e fshatrave, për shkak se ata kanë një përgjegjësi për lokalitetin nga vinë, edhe po mendoj që diçka një lidhje jashtëzakonisht e mirë, edhe një pjesëmarrje e kënaqshme në debate publike. Kaq. Faleminderit zotri Emini, zotri Goshi. Faleminderit kryesues. Në të vërtetë jemi ka diskutojmë për një dokument të rëndësishëm, të cilën fatkeqësisht është kanë përcjellur një trend i mos pjesëmarrjes së
qytetarëve në këtë debate, por këto debate të cilat janë kanë përcjellin me vite të zbehura, mendoj se pikërisht është mos njoftimi me ku, mos organizimi. Ne e dim se ky dokument na ka ardhur qysh në janar dhe është shtyr deri në këtë ku dhe kun kërkuar në mbledhjen e dytë pse nuk është dalë në debat publik. Po pikërisht unë do të diskutoj se ato ku mund të intervenojmë në disa tarifa, ku mendoj se janë të nevojshme, disa të zbresme, disa të ngrisme, te Drejtoria për Shërbime Publike, e ki te 7, të neni 7, lutem, 7.2.5 dhe shërbimet SHPK janë të ngarkuar me 25 herë, ndërsa 7.2.13 gurthyset betonjeket eksploatuese zhavohet me të njëjtën tarifë. Duke i po se si janë përfitues e këtyre operatorëve, unë mendoj se në këto kategori të vetë shërbime do të lirojmë pak se nuk mund të jenë të barabartë me një gurthyes, një vetë shërbim, SHPK të cilën mund të ketë realizime ditore në e dim çfarë realizime, ndërsa një gurthyes, betonier ka eksploatim i zhavohet njëjta tarife. Dhe te taksa për pronësia automjete, këtu fatkeqësisht nav ka shmong një kategori shumë e ndihshme të cilët nuk e jemi të mujt të përkrohme atë kategori të ishtë të burgosit politik. Mendoj se ishtë të burgosit politik edhe këtu sot do pak në këtë tarif do të lirohen nga tarifat të taksat pronësisë automjete. Ndërsa të 7.3, se s'di më falë drejtora, po më në më përcjell, a muj me shenu ato normal. Po, 7.3. E ki 7.3.2, lejet për të gjithë rrugët, 1 deri në 3 ditë. Pse mos të specifikohen cilat rrugë? Cilat rrugë janë ato, të gjitha rrugët. E kam fjalën për lejet për qarkullim të automjeteve të rënda motorike, në rrugët ku është ndaluar qarkullimi i automjeteve në fjalë. Zotëri Gashi, vetëm mikrofonin. Po, patjetër. Nuk kam për momentin, edhe ndi vetën shumë keq se si më kanë njoftuar për me marrë në diskutim publik në këtë takim. Faleminderit shumë. Po, zotëri Seferi. Për hir të transparencës, po du të marrë fjallën në unë lidhe me këtë rregullore. Çdo herë edhe në të kaluamën i kemi shprehë shqetësimet tona, po ndërlindna me dy parafolësit e mi, për parimin dhe zotëri Eminin, që thanë se duhet me gjetë një modalitet se si duhet me i qasë njerëzit ose si duhet me pasën një bashkëpunim me qytetarët, e që një format tjetër shumë të qartë edhe zotëri Emini që tha se duhet me kryetarët e fshatrave. Kryesues na, unë me thonë drejtën, unë e poshë edhe në faqe të linkun e Komunës së Shtimës, nuk ka qenë njoftimi për debat publik. Po ashtu nëse e shikojmë edhe në faqen e Facebookut të komunës, edhe aty do të thonë nuk ka qenë njoftimi. Po së paku ka qenë dashur të paktën ne si këshilltarët Kuvendit Komunal të njoftohemi për këtë draft, për këtë rregullore, për këtë debat publik të kësaj rregullore, që më pas ne ta bojnë atë zhanrin e mahershëm që ka 2-3 veta, do të thonë të fshatit, përfaqësimit të fshatit të kemi mundësi të i bimë në këto diskutime. Meqense është një diçka jo e mirë as se dhe nuk duhet me u lavdu me këtë aspekt, po duhet gjithsesi të mirën hapa konkret në këtë drejtim. Të konsultohen me kryetarët e fshatrave, të konsultohen dhe të kish një reputacion më të afërt me këshilltarët e Kuvendit Komunal. Meqense ne jemi ai rol i cili mund me pas diskutime publike, mund me pas një farë bashkëpunimi më të mirëfillt që më tutje këto diskutime, këto debate publike në përgjithësi të mos dështojnë ashtu siç kanë dështuar që sa vite. Faleminderit. Faleminderit zotëri Seferi, zotëria Demaj, pastaj zonja Beqa. Faleminderit. E falenderoj zotin Ferrati për informatën. Kjo rregullore ka qenë në diskutim publik. Në diskutim publik nuk kanë marrë pjesë qytetarët, është shqetësuese. Edhe kolegët e cekën sa më parë duhet të themelojmë këshillat e fshatit.
nuk kemi ndonjë vretje ose propozim. Ky draft rregullore i plotson kushtet ligjore edhe ne si grup i këshilltarëve LDK-AKR do ta votojmë draft rregulloren për toksa, ngarkesa dhe gjoba për vitin 2022. Faleminderit. Faleminderit zoti Ademaj, Sonja Beqa. Me të vërtet është shqetësuese mos pjesëmarrja e qytetarëve në për këto diskutime. Mirë po, kur po i atakojmë këshillën e fshatrave, mendoj që këta persona duhet të kenë një shumë simbolike, një rrogë simbolike për të pasur vullnet për të bërë një diskutim publik. Unë mendoj dhe po besoj shumë që tash jom pasi e keni marrë pushtetin edhe keni mi përkra këta se edhe ka skadu mandate me një shumë simbolike për me pas një produktivitet këto diskutime. Ju vetëm të taksa, tarifa dhe gjopa, mirë po edhe të buxheti edhe të gjitha ato diskutime që mban. Mirë po edhe vretja ime tjetër është me 28 janar është marrë vendimi që kjo draft rregullore të dalë në diskutim publik. Afati ligjor ka qenë me 12 shkort të dalë të bëhet thirrja publike, ndërsa ju e keni bërë thirrjen publike me 25 shkort. Domethënë ka qenë jashtë kornizave ligjore dhe thirrja publike. Unë personalisht kom prit deri me 12 shkort që të bëhet kjo thirrje dhe kam pasur vullnetin që të marr pjesë. Mirë po e kom pa që nuk ka kur farë thirrje publike, dikur vane kom pa që është bërë thirrja me një datë tjetër caktune. Kështu që po mendoj që duhet keni parasysh edhe thirrjet publike në afate ligjore dhe pse jo të mban këto diskutime publike, sepse janë pagesat qytetarëve, janë në të mirë qytetarëve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Sonja Beqa. Të paraqitur tjerë nuk kemi. Korumin e kemi, kush është për që kjo pikë e randit e ditës? Okej, falë zotri Ferati. Kryesu falë. Deshta me sqaru se pat ngriti zoti Goshi disa pyetje, po tani po pyes edhe një herë, a janë pyetje, a janë propozime për ndryshim? Vetëm t'jem konkret, nëse kërkon për me ndryshu, atëherë duhet mu specifiku 7.2.5 veç shërbimet e kod toksën e njët e ki fjollën me gurthyst. Çfarë ndryshimi kërkon, specifikohen proces verbal? Veç shërbimet 15, këto sa? E dyta ke toks lirimin për burgusin politik për toksën automjeteve. Ishtë burgusit politik. Nëse komunikoni ju komunikoni me zvete, jo, unë po du me sqaru për arsye se... Okej, mboj zotri Ferati shënimet, pastaj i komenton prap. Që të merë zotri Regjepi sakt shifrat. Po. S'ka pas kadrin numrat, nuk ka pas shifra. Veç propozim me i rrit edhe me zvoglu. Një në non me rrit, tjetër me zvoglu. Kjo nuk është propozim. Zotri Ferati, ke shifrat? Edhe pikrisht e ko tretën për ndalim qarkullimit rrugëve, po kërkon mos...
na ke mendu për gjitha rrugët nëse ke propozim, atëherë na jep, atëherë ta shënoni dajeti për cilat... kjo pyetje koka. Zotri Ferrati, e mund të ndërlidhë drejtori i urbanizmit? Po. Faleminderit shumë kryesues. Rregj, nëse më lejohet, 7.2 është pëlqim të higjiena teknik, sanitar, edhe problemi jëtë është me 7.2 veçshërbimet SHPK. Nuk jena të full për veçshërbime me 25 metra katror, po jena të full për pëlqime, për zgjerim të veprimtarive që janë SHPK. SHPK të dhe kur thys të kam pothuajse përfitimin e njëjtë financiar, se SHPK-ja të japnin atë që janë pak ma gjanë. E dyta, sa e përket lejes qarkullimit, të 7.3 nishi kitë ceku nga rrugët kryesore, të gjitha rrugët tjera, ka të bëj me ku ka shaj të ndalimit 7 tën, është që kjo tarif. Nuk mëna me specifiku, se cili fshat në komunë e Shtimes e ka një tabel të ndalimit, qarkullimit mbi 7 tën. Po edhe në fshat edhe mëna qytetit. Çdo kush që ka nevojë qarkullim mbi 7 tën në fshatra dhe në qytet, jashtë aty në 3 rrugëve, do të më paraqit në drejtorinë e shërbimeve publike. Faleminderit. Faleminderit drejtor për sqarimin. Zotri Gashi ka kërkuar replik. Te 7.2.5 veçshërbimet SHPK, jam shumë i vetëdijshëm çka është SHPK. Po fitimet e veçshërbimeve. Zotri Gashi, të lutem mikrofonin se veçshërbimi asim 50 metra katror, si 20 metra, a e ka vetë shërbim SHPK. Mes marrmi me emra veçshërbimet të cilat moj të thirrna me emra. Po gurthysi e ka një tjetër fitim, një kostot fitimit diçka tjetër. Unë për që si propozim, në që se juve ju doket, ju ngarkoni këto veçshërbimet e ma shumë, sa shkurfar të loshe. Kja veçan ka për cilët e juve, se ju s'keni bon kurgjani si diçka. Ju s'keni ndërhy. Unë mendoj se muna me liru këto operator, të i po faktorës e punës tyne që ka janë, gurthys betonjekat edhe shplatim të zhavore, ti ngarkojnë për një 5 herë, ti lirojmë ato të shako lirë. Po mbi gjitha, kjo është propozim. Faleminderit. Zotri Ferrati, i keni shifrat konkrete për çka kërkoj zotri Gashi? Vetëm te kjo që me i kthy përgjigje për rrugë cilat janë, edhe kjo nuk do të përfshihet në propozim për ndryshim të rregullues. Faleminderit. Faleminderit zotri Ferrati. Edhe një herë, para se t'i hodh propozimet, unë duhet t'i kem konkrete shifrat që t'i hodh në votim. Shifrat që po kërkon në zotri Gashi të ndryshojnë. Po zotri Tërshani. Faleminderit kryesues, drejtor, koleg, përshëndetje. Problemi është nuk deshte me ndërhyjt për vendosnin situatë pa lakmush me bujarin, se në kushte normale është dashur me drejtori i shërbimeve publike për me dhënë këtë përgjigje. Edhe drejtori ato që dha më e dha me hamencim. Domethënë se është përgjegjësia e drejtorisë së shërbimeve publike dhe inspektorëve. Kështu që nuk mund me specifiku rrugët, detaje. Bujari këtu është me prezantu. Domethënë mungesa e drejtorit të shërbimeve publike e paraqet këtë situatë në cilën po gjendemi. Këto pika kanë të bëjnë me drejtorinë e shërbimeve publike. Domethënë, ose do të më ardhi dikush një përfaqësues prej drejtorisë ose mu e mënu drejtori. Faleminderit.
Faleminderit zotëri, jo si ka Grejtalbi, drejtori është emëru, seancën tjetër e sheni. Po zotëri Ferati. Spori pe spjegoj që pe konkretizoj që ato që po kërkon zoti Goshi. Zoti Goshi po kërkon pika 7.2.5 veçërbimet SHPK nga vlera 25 euro për një pëlqim të ngritet në vlerën, të zbret në vlerën 15 euro. A është ashtu? Mirë. 7.2.13 Gurthys, betonirikat, eksplorus dhe zhavurit kërkon nga vlera 25 euro të shkon në vlerën 35 euro. Veçërbimet mu liru, mu ngrit pjesa nga shuma 25 në 15 zbret, nga 25 në 35 të ngritet, a është? A jem dakord? Nisë 5 në 35. Ha? Po, 8.2 e ka toksat, nga toksat të përfshijet në 8.2, po thot përfshijen edhe ishtë burgosurit politik, do më thonë për lirimin nga pagesa e shuma për regjistrimin automjeteve. E treta, a e murë? E treta ke përgjigjet se në të ajo për si që ceku drejtori, komendori Homza në bashkëpunim me drejtorin përkose. Faleminderit. Faleminderit zotëri Ferati, zotëri Beqa e ka kërku fjallën. Nderuar i kryesues, të nderuar kolega Samles. Desha të ndërlidhem vetëm pak të veçërbimet SHPK dhe kërkesën e regjës që moni për këto. Kemi dyqanet e pavarura zejtare dhe traktore që i përfaqësojnë dyqanet e vogla. Në këtë rast vetë shërbimet SHPK mendoj që janë supermarketet, edhe nuk besoj që qarkullimi i supermarketeve ndryshon shumë nga gurthysit edhe betonjera. Në këtë rast unë propozoj që mos më ndryshu kjo tokë. Faleminderit. Faleminderit zotëri Beqa. Ka dikush tjetër? Në i koment? Nuk kemi të paraqitur. Atëherë spari hodhën votim propozimet nga zotëri Gashi, kush është për? Kemi 2 vota për. Kondër? Abstenim. Atëherë kisha kërku një sqarim nga zyrtari ligjor se s'ka ndodhë kështu. Ndoshta e dikush e mbon mend, veç për praktikat kalume, po sa e kom përcjell kuvendin s'kam pas njëherë, kështu që kisha kërku një interpretim ligjor nga zyrtari.
Përshëndetje për gjithë. Përshëndetje për gjithë, votimi kalon. Por arsye se votat abstenuese vetëm e përbëjnë kvorumin, kurse nuk ndikojnë në rezultatin e votimit. Votimi kalon. Që ligji i veçeverisjes lokale. Tash po mundona ta gjej edhe nenin, po kjo është. Vjen me 2 vota Rexha Kalan. Ju kisha lutë ta lojmë kështu. Ka qenë edhe një rast, kur të njëjtën mënyrë kemi kalu. Ka qenë edhe një rast. Faleminderit zotëri. Nën kryesimin e Rahman Jakupit. Cili vetë ka qenë nuk e di. Faleminderit. Zotëri Ramadani. Kryesues, na vetëm falë veç pak zotëri Ademi. Po të edhe diçka, po vetëm t'ja e gjeta këtu nenin. Neni 48, ligji veçeverisjes lokale. Neni 48, paragrafi 48.3. Për ata që dojnë me shiku. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zotëri Ramadani. Kryesues, na votonëm diçka, po nuk e di bashkë sa kësha votonëm, se ai pa disa propozime, edhe ju nuk e cek bashkë mirë se po votuhet për qëta. Tash a hynin pako propozimet edhe për burgusurit politik, apo vetëm për qëtë taksat, është mirë edhe njerë me specifiku edhe ta dim për shka këna votu. Ka kalu për shka votorën. Ju lutem zotëri Gashi. Unë zotëri Ramadani u dhan votem propozimet e Rexhës. Komplet, ato që ishin 3 gjësaj që kanë. Që shënimet i ka zotëri Ferati, so nuk kam mund të marrë shënimet për se cilën pikë. Nëse donë edhe një herë, leti lexon, nëse se keni qartë. Po në rregull veç sa për sqarim, sa me vot ka kalu. Atëherë propozimi i zotëri Gashit kalan me 2 vota. Dhe tani e hudhim votim pikën e tretë shqyrtimi draft rregullores për taksa ngarkesa dhe gjoba për vitin 2022 pas diskutimit publik me ndryshimet që ka kërku zotëri Gashi. Kush është për? Faleminderit shumë, kjo pikë unanimisht kalan. Me ndryshimet që ka kërku zotëri Gashi, normal.
Vazhdoj me pikën e 4 të rendit të ditës, propozim vendim për shfuqizim të vendimit të kuvendit në PI viz 0193 të datës 30/4/2018 për themelimin e Komisionit Komunal të aksioneve në ndërmarrjen publike KRM Pastërtia, SHA njësia në shtime. E hap diskutimin, nëse dikush dëshiron fjalën. Okej, zotëri Seferi. Tu ndoshta edhe nuk kemi çka diskutojmë, se sigurisht duke ju referuar ligjeve në fuqi, thotë se ky propozim vendim domethënë duhet që të shfuqizohet nga kuvendi komunal, meqense ata kanë pasur një mandat 4 vjeçor dhe gjithsesi se mandati tjetër i ri, në këtë rast domethënë që jemi ne, duhet ta zgjedhim këtë komision dhe të vazhdohet tutje me punë. Prandaj nuk na më të gjë tjetër përveç se gjithë jemi pro shfuqizimit të këtij komisioni, mandej të vazhdojmë tutje me procedura tjera të formimit të komisionit të ri. Faleminderit. Faleminderit zotëri Seferi, zotëri Ramusa. Faleminderit kryesues. Te Komisioni Komunal i Aksionorëve, ndërmarrjen publike Pastërtia, mendoj që për çështjet e anulimit të këtij vendimi nuk ka pas nevojë mbarën kuvend hiç. Arsyeja është kjo. Me përfundimin e mandatit të kuvendit, pushon edhe mandati i anëtarëve të propozuar nga kuvendi. Unë propozoj që në mbledhjen e radhës, siç e specifikojnë edhe mirë rregulloret dhe ligjet, 2 anëtar të këtij komisioni votohen kuvend, një anëtar është në kompetencën e kryetarit të komunës. Në mbledhjen e radhës të votojmë 2 anëtar të ri të kuvendit, kryetari ta bë emrin sipas propozimit të tij edhe të përmbyllet ky proces. Faleminderit. Faleminderit shumë zotëri Ramusa, drejtori i zhvillimit ekonomik, ka kërkuar fjalën zotëri Shaboni. Faleminderit, përpara unë jam konsultuar me zyrtarin ligjor për këta, më ka thonë që pa u shfrytëzuar vendimi, nuk mundet më bën një vendim i ri. Për atë arsye kena shkuar që ky më shfrytëzuar, prandaj më shku procedura me vendim të ri. 2, siç e tha, 2 prej kuvendit, një emran kryetari. Faleminderit. Faleminderit zotëri Shaboni, zotëri Ramusa, replik. Faleminderit. Drejtori nuk ka të keqe që e keni pru këto, po mendoj që vetë ligje specifikoj që me përfundim mandatit, përfundon edhe mandati i këtij komisioni. Kështu që çysh e propozova mbledhjen e radhës ta përmbyllëm këtë proces. Faleminderit shumë zotëri Ramusa. Ja kalojmë fjalën zyrtarit ligjor për një sqarim. Këtu ka drejt përparimi që thotë se kjo është komision mandator, mirë po pasi që në vendimin i cili është nxjerrë nga kuvendi i komunës, nuk ka asnjë nen që përcakton se është ka zgjatjen e këtij komisionit, do të ishte mirë që të shfuqizohet për arsye që mos lihet hapësirë që ta keq përdorin anëtarët e këtij komisionit me të ndonjë përmbarues privat apo diçka tjetër. Kështu që për të qenë gjanat më të qarta, edhe mos me lënë mundësi dikush tjetër me shfrytëzuar këtë mundësi, është mirë të shfuqizohet dhe vazhdojmë, sepse mirë është ajo që e thotë. Ajo është drejt që e thotë përparim Ramusa, mirë, po nuk është keq me shfuqizuar. Është më mirë, më pastër. Ju faleminderit. Po besoj që zotëri Ramusa ke qartë. Dikush tjetër kemi të paraqitur. Atëherë korumin e kemi me 20 asamblesë, po edhe në votim propozim vendimin për shfuqizimin e vendimit të kuvendit në PI viz 01 fraksion 93 të datës 30/4/2018 për themelimin e Komisionit Komunal të Aksionarëve në ndërmarrjen publike KRM Pastërtia SHA njësia në shtime. Kush është për që të shfuqizohet ky vendim?
20. S'ka se është. Atëherë unanimisht fuqizohet ky vendim. Të nderuar kolegë, faleminderit për pjesëmarrjen, shihemi në mbledhjen e radhës. Gjithë mirat.